Siguria kibernetike, ndoshta po flasim për një epokë ku ne jemi gjatë gjithë kohës vetëm të rrethuar nga interneti. Megjithatë, e dallojmë dot në një profil vërtet nëse është pedofil apo jo? Patjetër nga komunikimi. E drejtë, është e drejtë, po sigurisht e dallojmë. Por në vërtetësi sot tregojmë që nuk arrim dot të kemi këtë lloj qëllimi, por ta identifikuar apo jo, sepse do ta them pak në mënyrë të përgjithshme që njeriu është një qenie manipulueshme. Dhe media po e tregon fare mirë që po na manipulon, duke na krijuar varësinë më të madhe të shekullit që është teknologjia dhe media sociale. Pra është teknologji e cila po na krijon varësi e përkthyer kështu është një lloj droge. Të cilën manipulon mënyrën se si ne mendojmë dhe veprojmë. Që thotë që ne mendojmë që bëjmë një zgjedhje personale duke postuar diçka personale të cilën duhet ta ndajmë të tjerët. Kjo nuk është më zgjedhje jotja. Pra shkoj sa ti kërkon median sociale, që do të thotë kërkon të tjerët për të mbushur mendjen vetes që kjo që po bën është e mirë, tregon një lloj aftësie, do të thotë që ti je një qenie që ja ke lënë në dorë të tjerëve mënyrën e vlerësimit, mënyrën se si do të ndërtosh të jetën tënde. Unë ta postoj një foto edhe pa e patur vëmendje se sa like do marr. Cili është arsyeja e postimit? Se kjo është e rëndësishme. Pra, përse ti dëshiron që unë dhe të tjerët pa të pëlqej një zgjedhje tënde? Dhe të shohim. Patjetër. Pra, cila është arsyeja? Pra, për çfarë të shërben ty? Pra, për çfarë të shërbim? Për të qenë pjesë e rrymës, për të bërë atë që bëjnë gjithë, për të ndjekur trendin, ndoshta jo në ndoshta mënyrë të vetëdijshme që duat më shohin të tjerët, por duke qenë se gjithë kanë Instagram, duat kemë edhe unë Instagram. Po marr një hipotezë. Pra, këtu kthehemi atë që jemi qenë manipulueshme. Pra, bëjmë atë çfarë bëjnë të tjerët, do të thotë që nuk është më një zgjedhje jone personale, pra është një zgjedhje që diktohet nga të tjerët, dhe sa më e diktueshme të jetë nga të tjerët, aq më të vështirë kemi ne ta kontrollojmë, sepse teknologjia thot shumë qartë që momentin që foto ka dalë, po themi në rrjetet sociale, ti nuk e më kthim pas. Pa ti nuk e zotron dot më atë imazh. Dhe ai imazh sot po përdoret tek fëmijët në forma të ndryshme. Qoftë në raport me abuzimin seksual, që për mua në Shqipëri, por jo vetëm, është një nga frikat më të mëdha në raport me abuzimin seksual. Qoftë të miturit, po qoftë tek adoleshentët, po përdoren rrjetet sociale në mënyrë të shpejtë dhe shumë të frikshme për t'i shantazhuar në aspektin seksual. Ti patur do të mundësi të flasësh me një pedofil? Pedofil ende jo. Ende jo, për të ta përshkruar që po themi jam pedofil, jo, në këto, ti e kupton në mënyrë indirekte. Po që aktualisht si pacient ende po themi nuk vinë, sepse nëse ti je i vetëdijshëm për të kërkuar një lloj ndihme, sigurisht që është gjysma e punës, por këta janë persona të cilët nuk janë të vetëdijshëm. Pra i zbulon komunitetin në përgjithësi. Në raport me dëmet i zbulon komuniteti. Është normale për ta? Nuk do themi për gjendjen e tyre mendore, nuk do thoja normale, por është diçka po themi e pranueshme sepse patologjia e tyre sigurisht ka nevojë të ushqehet në këtë lloj forme. Dhe jam unë një person i jashtëm i cili e orientoj them që shiko, shoqëria, kjo po themi kjo mënyrë se si ti ushqen nevojën tënde seksuale nuk është e shëndetshme, sepse fëmia është i mitur dhe nuk është në gjendje të zgjedhë si do të hyjë me ty ndjes në raport me marrëdhënien seksuale. Dhe prandaj ne themi që fëmijët duhet mbajtur sa më lart ekspozimit, sepse ti nuk e di kush qëndron pas rrjeteve sociale.